Ka përfunduar procesi i numërimit të votave për subjektet politike në të gjithë qarkun e Korçës, ku Partia Socialiste kryeson me 20.808 vota, kundrejt Partisë Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore. Ndërkohë, në disa prej KZZ-ve të qarkut të Korçës vijon numërimi për votat e kandidatëve. Partia Socialiste kryeson me një diferencë të ndjeshme në të gjashta bashkitë e qarkut ndaj Partisë Demokratike. Në të dy KZZ-t e Bashkisë Korça të qytetit dhe të njësive administrative, Partia Socialiste ka marrë 20.468 vota, ndërsa Partia Demokratike ka marrë 13.845 vota. Në Pogradec, Partia Socialiste ka marrë 14.178 vota, ndërsa Partia Demokratike ka marrë 8.776 vota. Në Maliq, Partia Socialiste ka marrë 10.698 vota, ndërsa Partia Demokratike 5.792 vota. Në Devol kryeson Partia Socialiste me 7.082 vota, e ndjekur nga Partia Demokratike me 5.870 vota. Në Kolonjë, Partia Socialiste ka marrë 3.733 vota, ndërsa Partia Demokratike 1.664 vota. Ndërsa në Bashkim Postec, Partia Socialiste ka marrë 1.054 vota, ndërsa Partia Demokratike 458 vota. Sa i takon votave preferenciale, numërimi ka përfunduar në Kolonjë dhe Postec, ndërsa është duke vijuar në Devol. Në KZZ-t e Korçës, Maliqit dhe Pogradecit, numërimi votës së kandidatëve do të vijojë pas dreke, pas një pushimi të komisionerëve. Aktualisht Partia Socialiste në qarkun e Korçës ka fituar 6 mandate, ndërsa shpreson për mandatin e 7, çka do të mësohet pas numërimit të 16.228 votave të diasporës për këtë qark.